U hodh nga kati i tretë i shkollës. Motivi që çojtë 18 vjeçare ndrej aktit ekstrem. Detajet e reja dalin në dritë nga ngjarja e rëndë që ndodhi sot në Kashar, ku një adoleshente u hodh nga kati i tretë i shkollës. Gazetarja 18 vjeçare, maturante në shkollën e mesme Myslym Shima, dyshohet se ka pasur probleme me familjen. Rezulton se vajza me inicialet MB është larguar 3 herë nga banesa e saj, ndërsa familjarët të alarmuar kanë denoncuar në polici. Mësohet se pas disa ditësh e reja është rikthyer në banesë duke deklaruar se në të tri rastet është larguar vetë me dëshirë. Deri më tani nuk dihen motivet që çuan 18 vjeçaren që të ndërmerrte aktin ekstrem duke u hedhur nga kati i tretë. Aktualisht ajo ndodhet në spital në gjendje të rëndë.